Pak muaj kishte që kishte humbur babain, vëllajërin që ethme dedikimin për Griseldën. I gjithë opinioni publik është rënditur nga vrasja 17 vjeçares Griselda Gjikolaj. Ajo ka humbur jetën pas një atentati mbrëmjen e djeshme në Laprak, ku plagos dhe i dashur i saj Erind Benga, 23 vjeç. Vëllai binjak me Griseldën, Octavio Gjikolaj, ka prekur të gjithë me dedikimin plot dhimbje për humbjen e së motrës. Pak kohë më parë ata kishin humbur dhe babain e tyre. Nuk prisja të kisha një humbje tjetër aq të thellë. Mendova se do të kalonim një jetë plot gëzime dhe tani më le vetëm disa kujtime që më marrin frymën dal nga dal. Ishe botë më vete për mu dhe do të mbetesh plag në zemër për jetë. U prefsh në paqe, dashuria ime, motra ime, të du pa fundësisht, shkruan vëllai i saj.